Në një status në Facebook, presidenti Meta deklaroi ditën e sotme se në fakt kishte patur mbrëmjen e djeshme një komunikim me zotin Kristaj Shkume, pra ekspertin Kume, i cili në fakt, e kemi këtu pranë dhe le të themi kështu do të na zbulojë disa detaje më tepër rreth bisedës së mbrëmshme edhe me presidentin Meta. Zoti Kume, përshëndetje. Përshëndetje. Në fakt duket se zoti Meta me statusin e mëngjesit të sotëm trazoi ujërat politik, teksa tha se ka patur një komunikim mbrëmjen e djeshme me ju, pikërisht për çështjen e ndryshimeve kushtetuese që së pari duhet të diskutohen në Këshillin Politik sipas tij. Atëherë, unë kam kërkuar midis të tjerave, ose i kam prezantuar identime dhe presidentit Republikës, por jo vetëm presidentit Republikës, se çfarë mund të trajtohet dhe të kërkohet të zgjidhet në kuadër të rregullimeve në legjislacionin shqiptar, që ka të bëjë me proceset zgjedhore, të vazhdoj të jetë kontribut vetëm i kryezës së Këshillit Politik. Këm gullë në këtë në faktin se si është zhvilluar procesi i reformimit të kodit zgjedhor, tashmë ne e dim se kalimi i ngërçit të krijuar u bë i mundur vetëm pas nënshkrimit nga të gjithë aktorët politik, majoranca, opozita në Kuvendin e Shqipërisë dhe opozita jashtë parlamentare në 14 janar të këtij viti. Efekti i kësaj marrëveshje ishte ngritja e Këshillit Politik, i cili në marrëveshjen e dakordsuar për ngritjen e tij do të punonte, parashikohet që të punonte për të trajtuar dhe gjetur zgjidhje të përbashkëta, konsensuale për të gjitha çështjet që ishin objekt i trajtimit të Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore, përfshirë këtu në fazën e parë, siç u deklarua, ndryshimet që duhet të bëhen në kodin zgjedhor për të pasuruar në të rekomandimet e OSBE-udirit dhe pasaj gjithë ndryshimet e tjera që duhet të bëhen ose që mund të bëhen në legjislacionin zgjedhor për të mirë rregulluar këtë legjislacion në funksion të funksionimit më efektiv të demokracisë përfaqësuese, pra rregullimet qoftë edhe ndryhyrjet në kushtetutë për problemet që kanë të bëjnë me sistemin, me mënyrën se si zbatohet sistemi, me ligjin për partitë politike, po ashtu edhe për ndërhyrjet që duhen bërë për mirë rregullimin e legjislacionit që kanë të bëjnë me demokracinë e drejtë për drejtë, siç është ligji për referendumet. Dihet se vetëm pas ngritjes së këtij këshilli u progresua në punën për mirë rregullimin e legjislacionit të zgjedhor, e cila si e tillë në fazën e parë të saj përfundoi me marrëveshjen e 5 janarit, marrëveshje e që në thelbin e saj kishte vetëm realizimi e dakordsive për mënyrën se si dhe se sa rekomandimet e OSBE-udirit do të pasuroheshin në kodin zgjedhor. Ky rezultat i arritur në tryezën e Këshillit Politik tashmë është në Kuvendin e Shqipërisë dhe si i till duhet, siç edhe është rënë dakord në marrëveshje, duhet të kalojë të marrë miratimin në seancën plenare të këtij kuvendi. Nga ana tjetër, Këshilli Politik edhe në momentin kur u dakordsua për këtë rezultat të fazës parë të punës tij, u deklarua në të njëjtën kohë se puna në këtë këshill vazhdon dhe që vazhdon kjo punë do të thotë që do trajtoheshin gjithë ato të tjera që tham, pjesë e cilat mund të ishin edhe ndryshuar në kushtetutë nëse do konsideroheshin se ishin të nevojshme për të bërë dhe do dakordsoheshin nga gjithë palët për të bërë. Në këto kushte, duke qenë se sot jemi përpara një situate që ndryshon nga ajo e parashikuara në marrëveshjen e 14 janarit, kur majoranca së bashku me opozitën në Kuvendin e Shqipërisë ka ndërmarrë nismën për të bërë ndryshimet kushtetuese, të cilat, si të tilla, synojnë që të mirë rregullojnë legjislacionin për zhvillimin e demokracisë, për realizimin e demokracisë përfaqësuese tek ne. Unë e konsideroj se një lëvizje e tillë, pamërsisht nga qëllimi, cilëdo qoftë qëllimi i saj, në fund fundit nuk ka për të prodhuar atë që synohet në kuptimin e mirë rregullimit të situatave dhe realizimin pasaj në terma normale të proceseve zgjedhore të radhës. Kjo sepse ne tashmë e dimë se çdo të thotë vendimarrje e njashme, po ashtu jemi edhe përpara dakordsisë së shprehur edhe nga majoranca që ka të bëjë me faktin se pamërsisht se ajo ka numrat, dhe si që ka dhe sot numar për të bërë ndryshime qofte edhe në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, është dakordsuar nëpërmjet marrëveshjes së 14 janar që një gjë të tillë mos ta bëj vetë, po ta bëj së bashku me opozitën që është jashtë Kuvendit të Shqipërisë,
e ndaj, një lëvizje e tillë bën ndesh nga gjithë kjo, ajo që un kam komunikuar me presidentin e Republikës, ajo që un kam komunikuar nëpërmjet jush, nëpërmjet mediave, duke ju referuar, duke ju drejtuar dhe opozitës jashtë kuvendit, është në vlerësimin tim nevoja për të thirrur mbledhjen e këshillit politik, mbledhje e cila do të filloj të trajtoj dhe të kërkoj zgjidhje për gjithë ato probleme për të cilën ta kanë rënë dakord se do të ishin pjesë e diskutimit të tyre dhe vetëm pas dakordsisë së arritur në të këshill mund të vazhdohet më tej me procedurat e njohura parlamentare, qoftë për ndryshimet që mund të bëhen, si të tilla në kodin zgjedhor, nëse ka akoma vend për të bërë ndryshime në të, qoftë ndryshimet që mund të bëhen në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Është shumë e rëndësishme veçanërisht. Veçanërisht shumë e rëndësishme që në qoftë se shkohet deri në fund me ndryshimet kushtetuese, pa dakordsinë e gjithë partëve, pa pjesëmarrjen e gjithë partëve, të theksojmë se një veprim i tillë në rastin më të mirë nuk ka për të rregulluar dhe për të realizuar synimin që për të cilin bëhen, që do të thotë mirë funksionimin e demokracisë përfaqësuese, do të thotë pra realizimin e proceseve zgjedhore më të mira se ato të mbarshme, por në rastin më të keq ajo mund të bëjë që krizat me të cilat jemi ndeshur këto kohët e fundit të riciklohen si të tilla, ndoshta edhe me intensitet më të madh se sa kaq. Nuk e kuptoj dhe nuk mund ta pranoj pse nuk bëhet kërkesa në radhë parë nga opozita dhe pse kësaj kërkese nuk, në qoftë se bëhet, nuk do t'i përgjigjet majoranca për të ulur në tavolinë e këshillit politik. Si zgjidhja më e mirë e mundshme, nuk të zotë gjendin zgjidhjet e tjera, nuk që janë dakord për asnjë zgjidhje tjetër përpara, për të kapërzyer dhe për të realizuar më të mirën e mundshme në këtë situatë politike që ne kemi, të krijuar na vendimarrjet politike të partive tona, që qishin ato që kishin të bënin me lëvizjet politike të bëra 2 vjet përpara, 1 vit përpara, largimin nga kuvendi kështu me radhë. Ndërkohë zoti Kume, mendoni se marrëveshja e dakordsuar me 5 qershor duhet të miratohet dhe të vazhdohet me diskutimet për ndryshimet e tjera, apo duhet të priten të bëhen edhe ndryshimet e tjera kushtetuese nga këshilli politik dhe më pas të bëhet miratimi në parlament? Vendimarrja se si duhet të procedohet, qoftë për miratimin apo për miratimin në një kohë të dytë të produktit të ardhur nga puna e bërë në fazën e parë në këshillin politik, duhet të jetë vendimarrje e këtij këshilli politik. Pra, këshilli duhet të mbledhet dhe të vendosë se do të vazhdoj me të njëjtën ritëm si që ka punuar, a me ritëm më të shpejtuar për të trajtuar çështjet të cilat tashmë në mënyrë të një anshme majoranca me opozitën në kuvend po kërkon të trajtoj dhe të përfundoj si tilla në kuvendin e Shqipërisë, dhe në qoftë se po pastaj të kalohet në pasyrimin e atyre ndryshimeve që mund të bien dakord edhe në draftin e përgatitur deri sot në për ndryshimet në ligjin zgjedhor. Pa edhe një herë, shumë e rëndësishme është që se çfarë do të bëhet, do të vendoset në këtë këshill. Në qoftë se ky këshill nuk mblidhet si i tillë, me gjithë kërkesën e anëtarëve të tij, pjesës së anëtarëve të tij, unë parashikoj se do të ndodhin përpara të njëjtave situata me të cilat jemi ndodhur përpara 14 janarit dhe përpara 5 qershorit, që do të thotë ndërhyrja pasaja e ndërkombëtarëve për të na bërë ne që të shkojmë në të njëjtën rrugë dhe të punojmë me të njëjtën metodologji, të njëjtat rregulla që jemi dakordsuar edhe një herë më përpara, të vazhdojmë ta bëjmë si të tillë. Situatat politike kanë rritur dhe janë zhvilluar të tilla këto vjetë tek ne. Sjellja politike e partive gjatë këtyre 2 vjetëve ka treguar se ajo që është më e vështira për të arritur është ulja së bashku dhe gjetja dakordsisë midis palëve. E pamundur për të bërë kjo, shumë pak të ka treguar ky proces, vetëm dhe kryesisht si rezultat i vullneteve të shqiptarëve, por shumë e mundshme për të realizuar këto vullnete kanë nga mbrapa pasaj një presion të shtuar nga ndërkombëtarët. Dhe ajo që unë mendoj se duhet të përdoret si mekanizëm për të dalë nga ky ngërsh nga opozita
jashtë kuvendit të Shqipërisë, është thirrja e këshillit politik, mbledhja e cilit, ose si vetëmi organ, ingritur, ingritur, që mund të trajtoj dhe të gjej zgjidhje dhe të dakordsohet për zgjidhjet si pas të cilave duhet ecur dhe duhet realizohen ndryshimet në ngrehin legislative të Republikës së Shqipërisë që trajton problemet e zgjedhjeve, që janë gjithçka që shkruhet në kodin zgjedhor, por në qoftë dhe ato që mund të rregullohen të shkruhen në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. A mendoni se do t'i pranojë opozita parlamentare këto rimbledhje në këshillet politik? Jo, un po them opozita parlamentare. Opozita brenda parlamentit të është detyruar të shkoj, së bashku me majorancën në vlerësimin tim është detyruar të shkoj, sepse, jo pse e them unë, por sepse ato kanë rënë dakord vetë, në 14 janar dhe në 5 qershor, që puna atyre nuk përfundon, e këti këshilli nuk përfundon me miratimin e ndryshimeve në kodin zgjedhor, por miratimi i këtyre ndryshimeve është vetëm pjesa e parë e punës, faza e parë e punës, që edhe njerë po e përmanë. Në momentin kur është firmosur dakordësia e 5 qershorit, në të njëjtën kohë është deklaruar nga palët, nga të gjitha palët, dhe më shumë se sa prej tyre, veçanërisht nga përfaqësuesi i opozitës parlamentare, që puna në të këshill duhet vazhdoj me të njëjtin intensitet për të trajtuar dhe atë kërkesë të vazhdueshme dhe këmbgulse të opozitës parlamentare që kanë të bëjë me listat e hapura dhe me sistemin zgjedhor. Pra, thirrja e këtij këshilli është në vlerësimin tim gjithçka që shkon edhe në plotësim të objektivave që ka opozita parlamentare. Se pa të nevojshme të ndanit këtë shqetësim me presidentin Meta, mendoni se edhe roli i tij është vendimtar në këtë situatë? Sepse presidenti Meta sot si institucioni i presidentit, si dihet referuar legislacionit ton, kushtetutës ton, është krahas gjykatës kushtetuese, mbrojtësi i kushtetutës. Dhe në kushtet kur klasa politike prodhon në mënyrë të vazhdueshme ngërshe, unë vlerësoj se presidenti i Republikës është institucioni i cili mund të ndihmoj, mund japi kontribute më shumë se çdo institucion tjetër për të gjetur rrugë zgjidhje për daljen nga ngërshet e prodhuara nga klasa politike. Dhe në këtë rast, thirrja e presidentit që partitë politike t'i kthehen dhe të zbatojnë atë marrëveshje për të cilat ato janë dakordsuar, që është trajtimi i çështjeve që kanë të bëjnë me legislacionin zgjedhor në tryezën e këshillit politik, unë jo vetëm që e konsideroj si një kontribut të shtuar të përpjekjeve që bëjmë ne të gjithë si shoqëri, përfshirë dhe institucionin e presidentit në mirë zgjidhjen e problematikave me të cilat jemi përplasur në mënyrë të vazhdueshme dhe që në qofë se mbeten si të tilla, do të jenë shkak për krizat të përsëritura. Kjo ka qenë arsyeja pse unë jam adresuar të presidenti i Republikës me ata që të bëje krah ne, bashkë me ne, të tjerë që jemi më shumë se kushdo tjetër të interesuar, që të ndërtojnë rregulla për të mirë funksionuar demokracia përfaqësuese tek ne, por jo vetëm e theksoj jo vetëm tek presidenti është shtuar kjo kërkesë, por edhe tek partitë politike dhe në mënyrë të veçantë tek ata që janë e ndjej vetëm të përjashtuar nga procesi vendimarrjes dhe që është opozita parlamentare jashtë parlamentit sot e përjashtuar nga ky proces vendimarrjes. Aida, nuk e di nëse kanë ndonjë pyetje nga studio? Jo, besoj se është e qartë, po e fundit fare është nëse çfarë parashikon zgjumë në rast se nuk reflektohet në këtë mënyrë që ai prezanton dhe majoranca parlamentare dhe pra opozita parlamentare dhe majoranca e finalizojnë ashtu sikur se kanë rënë dakord. Nuk e di, zoti Kuma, një pyetje edhe nga studio, nëse këto ndryshime do të ndodhin, çfarë parashikoni se mund të ndodhë pas tyre? Ajo që unë parashikoj që të ndodhi është përballja e shoqërisë tonë me krizë. Do thot, edhe në rastin kur ndryshimet që mund të bëhen në kushtetut do të jenë ndryshimet e kërkuara, se një midisyre ka ndryshimet që janë kërkuar dhe nga ka herë nga aktor politik dhe jo politik, siç është trajtimi i problemeve të listave, trajtimi i problemeve të sistemit. Të realizuara në këtë rrugë pa dakordsinë të gjitha palëve,
Në vëndë të mirë reguloj gjën, do shkojnë të kundër të nësaj në vlerësimin tim. Opozita jashtë parlamentit është tashme deklaruar që s'ka për t'i pranuar dhe s'ka për t'i qenë asnjëherë dakord me ndryshime të tilla, të cilat realizohen vetëm nga njëra palë. Kur? Dhe në vlerësimin tim është në të drejtën e saj, për sa kohë që të gjithë kanë rënë dakord që çdo ndryshim ta bëjnë së bashku në kryesën e Këshillit Politik. Zoti Kume, faleminderit. Gjithsesi. Po, Aida? Faleminderit, Edina, faleminderit edhe zotit të Kume, e cili na ka sqaruar gjithë ato se çfarë ai mendon për sa i përket këtyre ndryshimeve. Ndërkohë, intervistën e plotë gjeni në faqen tonë zyrtare shqiptarja.com, aty keni edhe të tjera lajmet e ditës, të cilat vijnë tek ju hap pas hapi, të shoqëruara me foto, video, materiale ekskluzive.